kam Karen që kërkonte fjalën gjithkohë. Lutem, jo, më erdhi shumë keq që dëgjova këtë fjalë nga Jacqueline, që vë në gojën e dikujt fjalë që si ka thënë asnjëherë, as në mendimet e tij. Tani ka mundsi njerëz, ju lutem. Luizi është në një lojë, se i bën komplimenta një femre nuk do thotë që është hiperseksualizim, nuk po e ofendon Jacqu. Pse i kalon gjithmonë në këto tematika? Këtë gjë nuk kuptoj prej teje. Që nuk e kuptuar atë që thashë. Jo, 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 nuk urren njëri ai. Ai s'urren njëri aty brenda, as nuk ka as mendime të këqija. Ka një shpirt të bardhë dhe çdo gjë e bën në kuadër të lojës. Asu nuk e urrej Luizin, Kiara. Jo, jo, nuk urren njëri ai nga banorët, sepse e shoh që ka banorët. Ka një tendencë në mendimet tuaja që ai ka asnjë tendencë, Kiara, nuk ka asnjë tendencë. Është e çuditshme që ti nuk do të mbrosh asnjë nga shoqet banorët me të cilat ke ndetur 100 ditë. Është e çuditshme sikur ti flasim për nuk di çfarë është edukata, kultura dhe respekti. Si nuk thet një fjalë të mirë për mua, për një vajzë, ka është edukuar. Unë s'kam dhënë fjalë të mirë aty, edhe gënjeshtare, Kiara, po nuk ka problem. Nuk e kam dëgjuar njëherë prej teje të thuash, Kiara, je vajzë shumë e mirë, je vajzë shumë e edukuar. Unë nuk kam ashtu të them fjalë të mira. Prandaj të lutem mos vër fjalë në gojën e një njeriu që nuk i ka thënë kurrë. Nuk është këtu të të jap ty fjalë të mira. Unë jo, po një herë më shaku një herë të më bëje shefi. Unë nuk e di ti a vajzë mirë apo jo. Unë nuk e di nëse ti e vajzë mirë apo jo. Unë jam po tani dola që jam vajzë keqe. Nuk e di. Nuk thash që je vajzë mirë apo e keqe. Unë nuk e di. Unë jap opinionin mbi vetëm 1 sekond. Kiara, ti mendon 1 sekond. Mos të të vjen se çfarë sepse kjo është e vërteta. Të lutem kam një pyetje për Kiara, më qenë se keni këtë debat me njëra tjetrën. Dua ta pyes Kiarën. A mendon që nga dita e parë ku ka filluar ky Big Brother, e deri kur ti Kiara ke dalë nga shtëpia herën e parë, Jacqueline nuk të ka mbrojtur asnjëherë? A nuk mendon që Jacqueline më tha që unë të kam mbrojtur, por unë kam pasur çfarë mendon ti vet? Jo, unë nuk mendoj. Domethënë po? Mbrojtje. Aha, mbrojtje është fjalë e madhe. Po, çfarë do të thonë mbrojtje? Mbrojtje? Po çfarë është? Ka qenë presion. Unë kam thënë dhe kam shprehur dhe brenda shtëpisë. Çfarë është? Po çfarë kam bërë? Sepse unë kam dashur prej teje, moj Jacqueline, kur më ke parë në situata shumë të vështira aty brenda, duke qartë dhe duke derdhë lot, të thoje. Kush i kanë dhitur ato situata kjo? Dhe të lutem, kush i kanë dhitur ato situata? Je një vajzë shumë e mirë, je një vajzë shumë e kulturuar. Nuk e dëgjova një herë prej teje. Kush i kanë dhitur? Unë nuk jam edukatore të them jemi aty jemi. Është loja e Jacqueline nga kudo situata. E dashur, unë jam opinioniste, nuk jam këtu mami jote të them je mirë apo je keqe. Nuk doja Arbana të betojmë se jam shumë ngarkuar, nuk doja ta kaloj. Jo, jo, tani që fillove të bëhet edhe unë shumë ngarkuar jam, edhe unë shumë ngarkuar jam. Tani tek ajo. Të lutem ta mbaroj. Dua të di me që ishte shumë e dëshpëruar kur i dashuri vet e futi brenda te lavamani, ti po gënjeje aty? Nuk dua ta rikujtoj më atë. Po gënjeje. Pra ti po thua që po gënjeje aktrove. Çfarë po thua? Zhaki. Zhaku, unë e thash çfarë kisha për të thënë. Pra që po gënjeje. Më fal, tani. Tani mos u bëj, mos u bë dhe ti e pa drejtë. Sa jo, e tha çka kishte për të thënë, tani të presim pak, sa ti vi mesazhi ta lexojë sa ajo, se ti çfarë do thotë. Ke shumë drejtë. Domethënë, ajo ka 4 orë me telefon dorë, edhe çfarë i sjellin me mesazh, ai thotë në studio. E kupton? Jo më kot, para 10 minutash, kur Tea ngriti një diskutim dhe i bëri një pyetje shumë normale. Prandaj un them që e vërteta duhet thuhet edhe kur është kundra teje. Dhe kur një njeri ngrihet një pretendim që tha diçka të gabuar, pafarësisht dashurisë dhe respektit që kemi për të, që ai mendon që femrat janë duhet ta themi. Është shumë e rëndë më ardhur ajo që tha Zhaku, prandaj është shumë e rëndë. Është shumë e rëndë çdo veprim që më Zhaku. Është shumë e rëndë. Është lojë dhe ai çdo ofendim që mendoni që ai bën, ai e bën në kuadër të lojës, sepse ai i di vlerat e tij, e di se ku ndodhet, e di se kulturë, po të lësh që të flasë, nuk ka nevojë të ngjej diskutime me banorët, janë banorët ata që ngacmojnë. Po të lë që të flasësh, që të flasë edhe unë. Meqë ty s'të bën përshtypje kur burri jot i thot një vajzë tjetër do të gjuaj me gur, do të zgarravis, do të përplas. Ti je përdal, ti vjen nga një emision të përdalash. Nuk e kuptoj ti këtu brenda se çfarë ke. Nuk e ngritëm ne si shqetësim. Për punën e lavamanit ajo vetë mira. Ajo on ku? Edhe ne i dham drejt. Jo, unë u ankova sepse doja të fitoja lojën. Atëherë ti je gënjeshtare. Çfarë mendon Tea? Okej. Okay. Çfarë mendon? Po më vjen për të qeshur me të drejtën. Me gjithë situatë, se Kiara thot, jeni duke vënë fjalë në gojën e Luizit. Nuk e ka thënë kur Luizi fjalën e përdal. Ja ka thënë Oltës, ma ka thënë mua. Nuk e ka thënë ja si fjalë, thon Jacqueline, por e ka lënë të kuptohet. Më fal tani, po të them unë që Luizi është një djalë që nuk dua të insinuoj dhe unë gjëra tani se nuk dua të bëjmë ashtu, po doja t'ja paralelizoja Kiarës. O Kiara, kur thua gjëra dhe i bie rrotull e rrotull,
Je duke thënë atë fjalë, kur thua që ti je një gocë që ke turp të të kesh në shoqërinë tënde. Familia ka duhet ke turp që të ka vajzën e saj. Është turp që ke qenë tek ai emision. Pse është turp? Atëre, Tea e dashur, se nuk kisha ndërmend të të ktheja përgjigje, por po ta kthej edhe përgjigjen që kisha për të dhënë. Është turp sepse në opinionin e tij. Atëre, ti më bën një pyetje çfarë dhe përputhen, me gjithë respektin, është një emision që ti shkon për të kërkuar të dashur. Big Brother nuk është një emision që ti shkon për të kërkuar të dashur. Po, dashuria aty vjen në mënyrë naturale dhe ndodh rastësisht. Po edhe aty natyralisht. Po pse nuk vjen natyralisht? Aty shkon. Jo, jo, ideja është ti shkon aty shkon për të kërkuar. Edhe aty natyralisht. Po çon këtu. Dhe çdo tjetër nuk ka të keqe, po i theva përgjigje për çfarë tjetër që më bën. Ka të keqe nëse shkon dhe kërkon të dashur një program televiziv. O Arbana, nuk ka të keqe si e për dal. Ai ka përgjigje pyetjes që Tea më bëri më përpara dhe nuk është e njëjta gjë si Big Brother si përputhen. Nuk janë të njëjtë. Ka shumë të drejtë. Në përputhen, ka shumë të drejtë Kiara. Në përputhen unë nuk kam puthur asnjë djalë, sa Kiara në Big Brother ka fjetur, është puthur, ka bër gjëra. Po shumë ka bër te janë, nëse ka fjetur. Ora shumë ka bër, po mos na thoj, mos na thoj në tjera më që është si e përdal pastaj. Jo, jo, po thotë që Kiara është puthur në Big Brother, unë nuk jam puthur në përputhen, nuk ka asgjë të keq që po i them, nëse është puthur. Po, në përputhen quhesh e përdal dhe në Big Brother jo. Nuk quhesh në asnjë rast e përdal Kiara. Atë ai ka insinuar që ajo vajzë gjitha gjërat që Luizi ka thënë sot është gjithçka në kuadër të lojës. Ju në kuadër të lojës bën gjëra që s'duhen bërë Kiara. Loja ka rregulla. Kur jemi futur këtu kemi pas një kontrat, kemi pas sa rregulla. Ora keni që mos mundi gjatë gjithë kohës, sinqerisht. Kam frikë për ty mos çdo gjë është në kuadër të lojës. Edhe kur jam brenda shtëpisë dhe kur jam jashtë të njëjtën që bëni po. Kam frikë për ty mos çdo gjë në kuadër të lojës, mos edhe fejesa jote është në kuadër të lojës. Dhe një vajzë edukuar nuk flet me imperativa, edhe me urdhërore. Boll, mos ma thuaj më. Po bashkëbisedojmë, ta mbyll unë këtë diskutim. Ke 100% drejt. Fjalet e tuja nuk binë në tokë për asnjë gjë. Na falë.